Specialistja dhe ekspertja infertilitetit Trina Nushi Jahjaga, e cila zhvillon veprimtari në qytetin e Prizrenit. Për televizionin Besa flet për infertilitetin. Infertiliteti është një problem e cila përfshin çiftin kur planifikon të ketë një shtatzani dhe për një vit me radhë nuk arrin një rezultat të shtatzanisë, atëherë ballafaqohemi me një problem të infertilitetit. Vetë fjala infertilitet nënkupton pamundësia e mbetjes shtatzën. Qofse për një vit me radhë një çift tenton për një shtatzani, kanë marrëdhënie të rregullta, jetojnë bashkë dhe nuk arrin një rezultat të shtatzanisë, atëherë duhet të lajmërohen te mjeku apo specialisti i infertilitetit për të zgjidhur problemin. Sa është i shpeshtë ky problem tek vendi jonë në Kosovë? Nuk është vetëm në Kosovë, por është problem global. Çdo çift, do të thotë një rast në 6 çifte ballafaqohen me probleme të infertilitetit, që nënkupton se 17% të popullatës globale ballafaqohen me probleme të tilla. Infertiliteti i pashpjeguar është për faktin se çdo gjë është në rregull me çiftin, pra me femrën dhe mashkullin, e kjo ndodh edhe për shumë raste për shkak të zhvillimeve të bashkësorësisë, pastaj ka dhe shkaqe të tjera si pirja duhanit, alkooli, obeziteti, forma të jetuarit apo bashkjetuarit dhe pastaj vazhdoi. Sa i përket faktorit apo cili është më dominant, 20 deri në 30% është faktori mashkull, 30 deri në 40% është faktori femër, ndërsa 10 deri në 20% kemi të bëjmë me infertilitet të paspjegum, ku çdo gjë është në rregull me mashkullin, çdo gjë është në rregull me femrën, por nuk vjen deri te shtatzania. Doktoresh, a mund na tregoni çka është infertiliteti i paspjeguar? Para pak ashtu siç e ceka, do të thotë infertiliteti i paspjeguar është kur çifti tenton të ketë shtatzani, kanë kaluar nëpër procedura të analizave, ekzaminimeve paraprake dhe është konstatuar se çdo gjë është në rregull, por nuk vjen deri te shtatzania, ku supozohet se faktori psiqik luan rol shumë në këtë domen, ballafaqohemi me infertilitet të paspjegum. Pastaj ka shpjeguar edhe shkaktare që tashmë janë identifikuar edhe me përqindjen e mundësive tek femrat dhe mashkulli. Sot në këtë dinamizëm jetësor të cilën ne jetojmë, do të thotë ashtu edhe çiftet, qoftë me natyrë të ndryshme të punës apo dhe jetesa ndamas, ku njëri bashkëshor ndoshta edhe detyrohet të jetë jashtë vendit, e rrit shkallën e përqindjes, do të thotë për problemin e infertilitetit. Doktoresha, mund na tregoni cilat janë procedurat mjekësore që ndihmojnë në zgjedhjen e problemeve të infertilitetit? Para se të vim tek procedurat mjekësore, do të thotë së pari çifti duhet të lajmërohet. Ashtu siç e ceka edhe më parë, në qoftë se për 12 muaj me radhë apo 1 vit rresht nuk arrin një rezultat të shtatzanisë, çifti duhet të lajmërohet tek mjeku apo eksperti i infertilitetit për të parë se ku qëndron problemi. Sa i përket procedurave ndihmëse, ne I kemi do të thotë prej procedurave më të thjeshta, ku fillojmë me përcjellje të një ovulacioni ose stimulim të një ovulacionit, deri tek inseminimi apo edhe in vitro fertilizimi, që është një procedurë më e sofistikuar. Sa refuzojnë çiftet të I nënshtruan procedurave ndihmëse? Refuzimi ndaj procedurave ndihmëse do të thotë varet prej informimit, sa janë të informuar çifti, do të thotë rreth procedurave. Mos informimi krijon një paragjykim. Paragjykimi shkakton refuzim të procedurave. Së fundmi, porosia doktoreshës Trina Nushi Jahjaga është këshilla imja vetme është që të kërkohet ndihmë e këshilla, sepse zgjidhja do të jetë e paevidentueshme. Porosit doktoresha e cila është gjithmonë në shërbim të pacientëve. Të gjithë çiftet të cilët ballafaqohen me një problem të tillë, e para është që të pranojnë problemin, e dyta është që të kërkojnë ndihmë dhe e treta është mos të refuzojnë nëse marrin një këshill apo edhe një udhëzim prej mjekut specialist për realizimin apo arritjes së qëllimit për shtatzani. Harroni kujdesi për shëndetin është investim I rëndësishëm. Doktoresha Trina, shpresën ju kthen në buzëqeshje.